Të nderuar televizionistë, mirënama dhe mirësevini në emisionin Zonë e Debatit që realizohet pra çdo të premte me fillim në orën 20 drejt për së drejti nga studiot e TV Globit. Të nderuar miq, ne sonde do të flasim për situatën ekonomike dhe rrethanat financiare në Republikën e Maqedonisë, por pse jo edhe më gjerë. Për të biseduar në këtë drejtim, sonde misafir kemi një ish ministër apo ish ministrin e nderuar në kohën e PPD, zotin Xhevdet Hajredini. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Zotë Hajredini, ju keni qenë ministër i financave në kohën kur në pushtet ka qenë Partia për Prosperitet Demokratik. Në cilën periudhë? Kjo ka qenë në kohën e qeverisë parë partijake në Maqedoni. Për shkak se mbas zgjedhjeve të Më njerë ma zgjedhjeve të para shumë partijake që ndonë? Jo, shumë partijake, jo, po në atë kohë, në dhejtën në vjeshtë, ku janë bëzë zgjedhjet e para partijake, pushteti qëndror nuk lejoj që të formohet qeveri partijake, përshkak se në atë kohë ende ishin mbetorinat e fuqive të komunizmit dhe kishin të pakuptushme që të formohet qeveri ku dë marin pjesë shqiptarët si parti. Prandaj vazhdoi një qeveri ashtu quajtur e ekspertëve. Ju keni qenë në qeverinë e ekspertëve? Jo, unë nuk kam qenë në qeverinë e ekspertëve. Kjo periudhë zgjati 90 muaj. Mirë, po faktorin ndërkohë Maqedonia nuk ishte në gjendje që ja shpjegoje faktorin ndërkombëtar se si është e mundur të mbani zgjedhje e mos formoni qeveri shumë partijake. Edhe jo vetëm ajo, po edhe zgjedhja e kryetarëve u bëhet komunave në atë kohë, fituan shqiptarët në Tetovë, në Gostivare dhe në Dibër, komunat ishin të mëdhaja. Ata nuk lejuan që kryetarët e komunave t'i marrën... Ata të cilët fituan atë zgjedhje? Po, t'i marrën, 19 muaj. Në atë kohë, fillimisht ishte qeveria teknike, edhe pastaj u formua qeveria si pas... Pastaj në impresionin e faktorit ndërkombëtar nuk mund të kjo çështje të vazhdoj, ishin të detyruar të formojnë qeveri të partive politike. Ato të cilët i fituan zgjedhjet? Jo, partia më e madhe që fitoj të Maqedonët ishte VMRO-ja. Në atë kohë? 37 deputet, kurse kishte edhe partia që dolë nga partia komunista LSDM-ja, kishte afa 38-29, një parti liberale që u thiqte. Më thënë atëherë, pakica që ka fituar, ka formuar qeveri? Në basi VMRO-ja refuzoj të formuar qeveri, thjesht për shkak se nuk donë të me shqiptarët të formuar qeveri, edhe u detyru Gligorovin, në të kohë kryetari shtetit, të formuar qeter koalicion, edhe me partinë për prosperitet demokratik. Në atë kohë, partia për kryetari partijës për prosperitet, Uthecia, e kushtë në mësqirave atje kushtëzohen dohim në qeveri, mirë po edhe Ministrinë e Financave e kërkohen. E që atëherë Ministrinë e Financave mos e ka uthecë në Shqipëtarë? Prej atëherë ma nuk e ka uthecë edhe mendoj se edhe gjatë kohën që ose kështu vazhdojmë të shfrytëzojmë kapacitetet tonë politike dhe gjatë kohë nuk dhe mundet. Juve ju përmensin në kohën kërë këni qenë, dhe me thënë, në Ministri Financave të asaj qeverie si Ministri Sukseshëm. Këto i kanë thënë jo vetëm ekspertët ndërkomtar, por edhe këtu në Republikën e Maqedonisë, jeni i njohur si një Ministr i Financave që këni qenë i Sukseshëm. Dhe këni dëshmuar që Shqiptarët bile mirë mund të menagjojnë këtë Ministri. Për ne i takoshim një generacionit të në atë kohë edhe për pa marë parasysh se ishte aj sistemi cili mirë, po mbasi ishim pak nuk shifshin rezik për e nesh në kohën e, por në shfrizoshin edhe si të dhënë statistikore, ja ku kemi një këtu, kemi një atje, me qenë sa e situatë nuk mujtë të vazhdoj si kur u pa ma vonë. Edhe ne kishim një përvoj profesionale edhe shkollimit prej përpara, nuk e rëdhëm në... Pa, pas një loj përvoje në ministri? Pas një loj në përvende, në vende u theqëse, relativ të... Ju në atë ko pas taj e shfridzuat, më thënë, atë dhe ndimuat? Normal, kishte atë, nuk kishim shumë atëherë, për shembul, për funksionet, si për shembul për Ministra Finanse, mund të ishim 3-4, disa u banë deputetë, kështu, aq edhe ishim në numër,
Zotja Redini, sa është rëndësishme të menaxhohet Ministria e Financave? Do të flasim në rrethanat e sotit, jo në atë. Po, sigurisht se Ministria e Financave është ministri kyçe. Mund t'ju them se nga praktika edhe sot të shihni se ka vetëm dy ministri të cilat nuk mundet pa qenë profesionist i profesionit financave. Një është mirë atë problematikë. Kjo Ministria e Financave nuk mund të bëhet dikush tjetër përveç tjetë eksperti i financave dhe ekonomisë edhe Ministria e Drejtësisë. Duhet qenë. Ministri tjera të gjithë mund qenë profilit të ndryshme të profesioneve. Të këto dy ministri është e pa mundur. Edhe nuk në gjahën. Me thonë, për në financa nuk mundet të vijet dhe një fakultet filozofi. Jo laik, me profesion tjetër. Jo i profesionit, po. Po, kusë drejtësi, në mbrojtje, në punët e jashtme, po edhe në Ministrinë e Ekonomisë, cilë edhe atje mund të dëni inxhinjer, që punon në ekonomi, dëni biznesmeni njoftën, pa marë parasysh. Kurse të financat dhe të drejtësia, eksperimente nuk mund bëhen, përshka se kanë bëjnë me një profesione shumë precize, profesionalisht. Përënda edhe kemi prej atërë edhe ne shqiptarë, nuk kemi, por Ministria e Financës nga në qitër ka peshtë madhe në qeveri. Mund që ilustruj se në pikat e rinde ditës të qeverive ka 50, 60, 100 pika. Shpesher Ministria e Financës kur është duhet pa qeter qeta aty se shumica e pikave prekin qështjat e financave. Edhe shdo lëshimba të shdo, ajo ka efekte. Detyrimisht duhet hape e Ministrisë Financave mendimin. Mendimin edhe aty të shqillohen. Kështu që ajo është një lloj si ministri e ministrive, përshkak se mjetët gjithë ministrit harxhojnë. Por ato koncentrohen financat i shpërndajnë. Edhe buxhetin e përgatitën Ministria e Financave, Ministri e Financës e arsyeton para kuvendit. Kështu që është ministri me peshë. Ashtu. Zoti Haredini, si do të vlerësoni situatën ekonomiko-financiare aktuale këtu në Republikën e Maqedonisë? Po ne në kohët fundit, veçanërisht në basë 2006, se kënde kemi balafaqua me një situatë jashtë zakonisht jo të zakonshme, jo normale. Përshkak se kemi një situatë ku qeveria partia në pushtet. Qeveri formon partia që ka deputet mjaftu, shumë bëgjysme në për këtë parë, ose më ndaj edhe ditë tretat. Për 2006 kemi një parti me program jashtë zakonisht ambicios, kur mund spektatorët të televizionit të ujti përkujtoj se kur 2006-ën kryeministri aktual, Nikola Gurevski, u paraqit me programin e vetë, ai të ashtu quajtur ripërtrirja në 100 hapa. A ishte jashtë zakonisht ambicios. Në mes tjerave proklamoj se 2 vjetët e fundit nuk lejon dhe të kjenë përparësi vetëm çështjet ekonomike, kurse të gjithë çështjet tjera dhe anullohen. Do jenë të dorës së dytë? Të dorës së dytë, jo, përshkak se, si mbas ati që thonë të atëherë, në qovë se unë e zhvilloj ekonominë, a i vazhdimisht thonë të unë, vetë partia, atëherë problemet tjera, mardhanjën dëretnike, politike, kretë, ato vetë veti u mëndë shumë më ledë dhe të... Menagjohën. Kjo ishte ajo filozofia ti, por tha dhe diçka tjetër, që është shumë rëndësishme për shqiptarët të adinë. Në koalicion me partijin VMRO, dhe vija ajo partije cila dhe të pranoj programin tim, programin e VMRO-s. Ajë nuk tha atëherë se unë dhe bëj koalicion me partijë shqiptare me të cilën dhe të harmonizoj dhe një program. Prandaj, e thana e partive e përfaqësuesve të partive shqiptare, se ne kemi programin tonë, se realizojmë programin, nuk ka basë
është një lloj mashtrimi. Tani është për ekspozën e fundit ose e ke fjalën për temën e parë? Po. Ai ka vazhduar këtë edhe më vonë. Kemi një situatë po ashtu jo normale, më së thomë edhe jo morale, që në Evropë edhe askund në botë larg, se prej atyre deri sot vetëm Maqedoni shpallën zgjedhjet parakoshme. Do thënë asnjëherë zgjedhjet nuk e kanë nuk kanë pritur ska doja fatin me ligj 4 vjet. Edhe kjo është diçka shumë indikative, se pse pa kur farë nevojë. Veçanërisht janë karakteristike, se s'kemi kohë t'i analizojmë një këtë qëllërën, zgjedhjet e fundit të 2014-ës. Qa i karakterizon të këto zgjedhje? Këto zgjedhje i karakterizon, këtu ngelen shumë gjanat të pak kjarta dhe sot e kësaj ditë janë të pak kjarta. Aty ju aktualizua çështja e zgjedhjes kryetarit të shtetit. Të flasim aty edhe për aspektin e ekonomik. Më thënë, edhe partijë shqiptare u paraqitën po ashtu me pretendimet mëdhaja, se do të shfrytëzojmë rastin, do t'i ndrojmë shumë gjana, kushtetutën, kryetarë konsensual, funksione më të ndalta në Republikë, drejtori të ndryshme, ministri buxhetet, ndarja e buxhetit, hisja e shqiptarëve, ministri të rëndësishme, gjana e tjera. Edhe me këtë normal se shifrim edhe unë i takojsh asaj kategorie një intelektualisht edhe profesionistës të cilit me dërtet të thëshim se kjo gjë e mirë. Por, çka ndjau? E kishim një situatë absurde kur erdhën në situatë partia e jonë që ishte në pushtet edhe është edhe sot e kësaj dite, vjen situatë dhe të në qofë se ju, vëmëroja, nuk pranon kryetar konsensual, një do kërkujmë zgjedhje parakoshme. Që ishte pak edhe sot mendoj se është absurde, se ai hap të së thonë të se nuk pranojmë në gjatë tilë, sa e kërkuan të ndrimin e kushtetutës, kushtetuta nuk ndrohet për dy javë, asë për një muaj. A kupto? Një e dyta, nuk mundesh të kërcënohesh dikujt ti në qofë se nuk o plëtson dëshiren time, unë dhe të aplëtsoj dëshiren tante. Se dëshirë që të këtë zgjedhet parakoshme ishte e vëmëros. Ai dolë tha se unë më jep një popullit Maqedon 60 me bishumicën absolute, absolute që të mundem që unë të vinë pozit të mos më shantazhojnë partia shqiptare. Ai këtë dhe arriti. Kjo është përsa i përket aspektit politik. Sa kjo ka reperkusione pastaj në aspektin ekonomik? Ai tash vazhdon. Po. Një ndë kjo partia VMRO, qeveria anë pjesa aktuale Maqedonë, është prej 2006-ës të bëjë një propagandë hatashme të krijojë një pasqyrë se ka sukseset mëdhaja në ekonomi. Edhe se atë që ndalë askush në këtë drejti. Faktet, tani kështu, banka botërore vlerëson që Maqedonia, ja do të flasim për vitin 2014, ju i merrni domethënë sendet që nga viti 2006 dhe ato kanë vazhduar, domethënë. Banka botërore thatë që Maqedonia ka rritje ekonomike. Maqedonia është lider në Ballkan për sa i përket rritjes ekonomike, kurse në anën tjetër tu popullata gjithnjë më e varfër. Tani, kam fjalën. Ato atë që e thuajnë se janë të suksesshëm, ja ku e mbështetet edhe banka botërore se ka rritje ekonomike. Kurse në anën tjetër tu sa harmonizohen pastaj programet ekonomike të partnerve të koalicionit, ne vazhdojmë të ndjekim programën ekonomike vetëm të VMRO-s? Në shtetë unitar, dy programe ekonomike nuk mund të ketë. Maqedonia me marrëveshjen e Ohrit edhe me kushtetutën, që është bazohet, është definuar si shtetë unitar. Bartës i politikës ekonomike është kandidati për premier i partijës i cila formon qeveri. Edhe në shtete federale është e pa mundën dyje programe politike ekonomike. Po, harmonizimi i atyre. Unë në fillim nuk e thashtë rastisht. Në parti shqiptare dhe pranoj, qoftë edhe Maqedone e koalicion që se ka tjetër, ajo që dhe të pranoj programën e VMRO-s. Ne ende nuk kemi pa, edhe nuk është e mundën, se do të kemi dy
buxhete, duhet kemi dy politika ekonomike që... Atëherë do duhet kemi edhe dy parlamente, atëherë do duhet kemi edhe dy ekzekutive. Absolut. Por, kjo nuk do në thotë se në ndarjen e pjesën e të dalurave të buxhetit nuk mund të bëhet në... Jo, ajo proporcionale sa jemi si popullësi, se nuk është i vetëmi kriterium popullësia, por edhe të dalurat mund të tjenë me, që, me pretendim se ne kemi trashëguar një diskriminim të madh ekonomik prej komunizmit edhe gjatë krejt kësaj kohë, që mjetet që janë për investime nga buxheti të ndahen jo vetëm proporcionalisht, po duhet shumë më tepër, kam pas rast njëherë me një shkrim edhe ta elaboroj këtë, do të edhe 50% që pak të kompenzohen situata që i kemi të rëshigua të pabarazis në... Atë që kemi qenë të diskriminuar me vite. Edhe kjo mund bëhet në varsish nga raporti i fuqive në tërmet partive të koalicioni. Unë mendoj se gjatë periudeve të fundit, viteve të fundit, veçanërisht prej 2006 së këndej, kur jemi dëshmitar të një derdhje të mjeteve tona, edhe tona, do të tërgoj pse e përmendi këtë tona, parasyve tonë, mos realizohen edhe programet që kryeministri aktual, vetë para kuvendit i ka premtuar, i ka thënë, po. Për objekte infrastrukturore për gjithë Republikën, Republika e Maqedonisë është shumë e vogël që të thuash se investime të mëdhaja strategjike vetëm në mashinin perëndimore. Po të ndërtohet një termocentral, për shembull, të gasifikohet e Negotinës, që e rrit prodhimin e energjisë elektrike dhe e zvoglon importin e energjisë, automatikisht është e dobishme për të gjithë, edhe për shqiptarët, kemi dobi të gjithë, edhe për maqedonët. Unë do të ilustroj, kam këtu edhe të dhëna, që ka disa objekte të mëdha strategjike të energjisë, të energjetikës dhe të infrastrukturës rrugore të komunikacionit, ku në ekspozet para kuvendit të Nikola Gruevski, të cilit ka premtuar 2006, 2008, 2011, se do krihen deri sot, që nuk kanë fillu edhe sot të kësaj dite. Për shembull. Për shembull, do të acitoj. Ne e kemi parasysh të gjithë, më thënë, ndërtohet të hekurudha për të lidhë Maqedoninë me Bullgarinë, mungon. Jo, a i thotë, do ndërtohet hekurudh, po ka vetëm dy trena ka në Maqedoninë të cilët u përplasën, kërë qëteti, u përplasën në Gjevgjeri, vetëm dy trena. Në më thënë, nuk në gjendje të bëjmë mirëmbatje në hekurudha edhe modernizimin e kësaj që kemë. A i për shembul, Nikola Gruevski, në ekspozen e fundit. Në ekspozen e fundit, parlament, 2008, thot do ndërtohet deri 2008 dë mbaroje autostrada Demirkapis Mokvic. Dë mbaroje në 2008, sot nuk kam mbaroje. 2015. Deri në 2010 dë bëhet gasifikimi dhe rritje e kapacitetit të termocentralit Negotin. As një mas nuk kam marë lidhe me te. Dhe me thënë u filua gasifikimi dhe... Jo, as pak. A i ka thënë, deri në 10 të mbaroj, ka thënë ai. A i nuk ka filua në 2015. A është jashtë përdorimi termocentrali? Jo, ajo rinë si rezervë, po përdorë mazut. Ajo është shtrenjtë dhe nuk mund të përdore. Nuk është rentabile. Nuk është rentabile, për me u gasifiku, për unë të theksoj këto premtimet, që ajta është përsëri, du të apë edhe disa numre lidhe me projektin 2004. Deri në fund të 2007 dhe të ndërtohen shife hidrocentrali Boshkov, Most, Qebren, Galishte, nuk kanë fillu asë një. Po, si pas qeverisë ato thonë që i kemi nëzirë në aukcion ndërkomtar. Jo, nuk i kanë nëzirë, po nuk mund të dajtë, ajta shka. Ska pas të interesuar. Po nuk, si nuk ka pas, po nuk është ajo arsye tim, nuk ka pas, nuk je gati ti ofrosh. Drisa atërë nuk mundet të vijë askush. Bandaj. Në ekspozene 2008, modernizimi dhe ndërtimi i koridorit 8 dhe 10, tashkën të mbarojnë, ki ka thënë të mbarojnë,
Mëndaj rjetën e hekurudhave me lidhën me Bulgarinë, as ka fillu. Sot, ka thënë të mbaroja e. Ma vonë, në ekspozejën e 2011, 27 korik para kuvendit, do investohet në objekte energjetike të reja, hidrocentrali Sveta Petka, Qebrin, Galisht, Boshkov Most, Lukovopolin, këtë nëndalim i pak më tepër, Korapski Vodovod. Kja tërë ka thënë dëmbarojnë, asë një s'ka fillu. Qka ka fillu? Kretë qka premtuën nuk ka fillu dhe sot e kësaj dite, 2015 jemi sot, a krye një projekt i cili asë kund, asë njërë nuk ka përmendë. Cili është ajë? Shkupi 2014. Pe, Gryevski... Po, do të vazhdoj ki shkupi edhe 2015, me sa duken. Po. Do me thonë, ajë që asë njëherë nuk ka premtu, ajë ndërtohet, mbaron, me para kuvendit Macedonis, vetë kryeministri, në pyetje se sa do kushtoj ki projekt, kur filloj ma të ndërtohet, ajë deklaron, eksplicite. 80 milion euro për 8 vite buxhetore. Me thënë ka 10 milion, kjo nuk është kur gjë. A sa janë bë, derim tani? Po si mbas të dhënave të fundit, 580 milion euro. Ma. Kur flasim për këtë, du të kemi parasysh. Atë të kthehemi rritjen ekonomike. Po, thatë që Gruevski vazhdimisht, ose qeveria vazhdimisht, ka qenë, dhe më thënë, e fokusuar në atë se o të bëjë rritje ekonomike, do të zhvilloj vendin, edhe tani edhe Banka Botërore del që ka Maqedonia. Jo, e kështu po, del. Në një ekonomi të pashvilluar, rritja 3-4% nuk është absolutisht gati asgjë. Rritje 3-4% do të thotë shumë në ekonomi që ka 20.000, 30.000, të ardhëna për një banor. Ajo se absolutikisht është po, rritje e madhe. Duket, po. Për çka është këtu në pyetje? Po fundit qëllimi i rritjes ekonomike është që ta përmirësoj standardin e jetës njerëzve. Ne jemi dëshmitarë edhe sipas statistikave ndërkombëtare, sipas relevante, se jemi vendi me i varfër në Evropë. Më i varfër. Me më pak të ardhura për kokë banori. Për kokë banori. Njerëz që nuk jam të lumtur. Ne kemi shumë është interesante, që nuk është normale dhe nuk është i kuptueshme. I vetëmi shtetë në Evropë, që ka 5 ministra për investimet të huja, të jashtë. 5 ministra. Po edhe qeveria kove... 50 promotor për investime në përbotën e jashtë. Sa nga këto janë shqiptarë? Asnjë. Nuk është vetëm aty punë, por atë dëkthejemi se në shqiptarë ajo e pa diskutushme, është kërkush nuk i për atë. Ta shëvëm për e ti në 5-1. Aty ka 5. Ka promotor me 10. Qështja e pjesëmarjes, mund pak edhe ta, por, jo. Sa ato sillin investime nga jashtë, se Macedonia tani kritikohet që vitet e fundit është... Vendin e fundit me investime të huja. Macedonia në vendin e fundit me investime të huja. Nuk ka premier në Evropë, asë në botë, që harxon që shëtit në për botë, vetaj personalisht, me qëllim që... Po, të bëjë promovimin e Macedonisë dhe të sjellë, po, kapitalin. A i shkonë, për shembol, në São Paulo, shkonë në Los Angeles, në Indi, shkonë në Kalkut, shkonë në Amerikë para 2012 në 10 dit, tash ishte 10 dit. Asë një investim s'ka prej atje. Qka ka? Ka qinda milionë denar harxon për propagandë se kemi sukseset mëdhaja në ekonomi. Rogat më të vogla në Balkanin, Macedoni, rogat e njërës. To ardhurat të po. Shteti me numër të administratës më të madh edhe e mësheh
Statistika... Asnjëherë nuk dihet saktë numri administratës. Sa është numri administratës, e mësheh edhe prej nuk përgjigjet e në kërkesat e Komisionit Evropian. Të gjithë këto e në fakte të cilat, por do t'i kthehemi një gjaj tjetër. Kjo pasqyrë është kështu, por ne nuk janë pa përgjithsi për këtë gjendje, për këtë situatë. Po, dikush duhet jo normale, jo morale, se ne kemi parti, kemi qeveri në koalicion. VMRO edhe parti shqiptare, partin për bashkimi demokratik për integrim. Çka u bë? Jemi dëshmitar, po ashtu, se kuadrat në qeveri shqiptar çdo ditë nënçmohen. Gjendjet, skandale që i kemi në kohët fundit me shefin e statistikave, me nëzansit, numri i nëzansve shqiptar 40, po, në për paralelë shqiptare 40, e krejt, që ministresha e punëve të mërendshme të deklaroj publikisht se ministrat shqiptar nuk i lexojnë ligjet, se drejtorët e drejtorive nuk din, as kush nuk e shet të arsyshme të dale të ngjehet i ofenduar të thotë po... A mund ta konsiderojmë një lëvizje këtë që disa një grup deputetës Bashkimit Demokratik për Integrim nuk pajtojnë, më thonë, me ndryshime jo, kushtetuese? Mas pari ajo që është diçka që duhet të theksoj dhe të nënvizoj, që është dasht kemi mund, ka është mund ma tepër, në lidhje me ndarjen e mjeteve të buxhetit. Aty... Po, si e mendoni, dhe më thënë ju, këtë buxhet të vitit 2014, a është villimor, sa shqiptarët mund të marrin hisën e vede, sa ajo hisët vjen të shqiptarët, si duhet arritur dhe rritë ajo? Ne kemi një situatë të tim, vazhdimisht kemi ministrë të ekonomisë të shqiptarë. Ashtu. Mirë po, këtë e këmë thënë edhe qëtër herë, në mjetet e mediumet, jo rastësisht Gruevski, kemi ne një situatë që nuk ka po ashtu në Evropë. Ai dy shtyllat të shtetit i ka në dorën e vetë. E ka kumbarin e vetë Ministrë të Financave. Zotin Stavrevski. Edhe ka kushinin e vetë në informimin në sigurimin e shtetit, ku janë informatat e shtetit. Shërbim jo format, po. Se shtetit. Edhe pse ban Ministrë të Ekonomi Shqiptar, a i minëherë gjithë që nën kërët zavendës të kjetë po ashtu Macedonë, për ekonomi. Me qëllim që aja s'pak më komunikoj me ministrin. Po të kjetë drejtë me zavendës, ministrin. Me zavendësin. Në një farë formë e gjithë nga loja ministrin. Absolut. E gjvesh nga gjitha. Këtë gjë par gjë, nga jashtë erdhen, konstatime se Macedonia në vendin e fundit me transparencën e buxhetit edhe me harxhimin. Në raportet e progresit të 4 vjetët e fundit, njerëzit shumë pak i vejnë rëndësi. Nuk, si kushtoj rëndësi? Absolut në gjdo vit konstatohet se planifikimi dhe menaxhimi i financave publike kësohet. Ministri i financave gjdo ditë delë thotë se edhe lëvdrohet. Edhe gre. Gjdo vit, ja ku i kam këtu, po të shtilizoj. Ato janë. Ne, si shqiptarë, me përfaqësues, legjitim, të lejojmë që të vim në këtë situatë, që aqë arogant të tjetë partneri, edhe ne atë të durojmë, me të drejtë qytetarët shqiptarë nuk mund të kuptojnë, as të pranojnë. Por që asë e mund ndodhe kjo? Pse ndodhe kjo? Ma të që e pak, se në ajo është për. Nuk do kishte stabilitet makroekonomik, se stabiliteti makroekonomik matet me rritjen e çmimeve, inflacionin, rritje kursit të valutës e kërë. 20% të brutoprodhimit të vendit vjen thjesht prej remitancave të shqiptarëve që punojnë në botën e jashtme. Asnjëherë Gruevski dhe Stavrevski këtë fakt nuk e përmendin. Do të thonë mundojnë ta mohojnë, ta mshefin. Do të thonë Gruevski dikur në fillim premtoi se do sillet 8 miliardë investime në Maqedoninë brenda disa vjetëve.
Brenda këtyre vjetëve sa janë pushtet këtë koalicion në Maqedoni, kanë afër 10 miliard euro për jashtë, për punëtorëve. Ato mbi, mendoj se afër 90% janë shqiptarëve, për shkak se maqedonasit në kohët fundit kanë filluar të shkojnë të Maqedonisë lindje. Po, jashtë vendit të dalin, po kanë po, të dhënë statistikore këtu, për shembull, si pas të dhënave të Bankës Botërore, diaspora, vitin e kaluar në Maqedoni ka dërguar 380 milion dollar, që paraqet 3.7% të bruto-prodhimit vendor. Por jo zyrtarisht, mësohet se shumë është shumë më e lartë, për shkak të pjesa më e madhe e parave dërgohen përmes rrugëve jo zyrtare, apo kryesisht ato sillen në mënyrë direkte nga mërgjimtarët të familjes së tyre. Këtë dhënë keni marrë gjë par gjë dikund. Kjo me siguri po. Kjo jo, po. Nuk është vërtet. Kjo gabim mund të jetë edhe lapsus kjo, dëgjoj. Kjo do të thonë është më e madhe. Jo, shumë më e madhe. Çdo vit mbi 1 miliard e gjysmë janë të ardhur atë. Euro. Më thonë, kjo e dhënë është e gabuar. Uh-huh. E pash edhe unë. Po. Kjo. Tu thotë që një numër i konsiderueshëm mjeteve vjen nëpërmjet të familjarëve të tjerë që ato i dërgojnë dhe kjo e arrin atë që ju e thoni. Po. Një shembull tjetër për ilustrim, më thënë në Gostivarsi. Ndërkohë sipas të dhënave nga selia e një subjekti politik në Gostivar, 7159 familje gostivarase ndodhen me punë përkohshme jashtë shtetit. Nga numri i përgjithshëm prej 20374 familjeve atë sa llogariten në territorin e komunës Gostivarit. Në qytetin e Gostivarit ku llogariten 13400 familje, 4500 apo mbi 10% nga numri i përgjithshëm ndodhen përkohësisht jashtë shtetit. Më thënë kjo janë më shumë prekura thatë fshatet, në disa nga ato madje 50% e banorve kanë braktisur vendin dhe janë jashtë, më thënë. Dhe këtu 30% e banorve të Gostivarit thatë janë me punë të përkohshme jashtë shtetit, sipas një të dhënës. Edhe ajo më njëherë le të nënkuptohet se ato mjete janë aq edhe sa thoni ju, me siguri ju i keni ato të dhëna, dhe kjo ndikon shumë në ekonominë e vendit, fakt të cilën qeveria vazhdimisht mundohet ta mohojë ose të ikë si fakt. Nuk e përmend. Ta hesht. Se fakti që ne kemi popullatën e aftë për punë jashtë, të cilët po atë fitimit i sillin këtu, ka dy efekte pozitive. Një që deficitin e bilansit pagesave, paguim burgjet në ato deviza në Maqedonia. Ato janë mjete devizat gatshme. E dyta, nuk bajnë presion të punësimi këtu, nuk janë këtu. Se Maqedonia duhet përmendet me këtë, me këtë rritje, Maqedonia është me përqindjen e papunësisë në Evropë. Më të madhe në Evropë, po. Më të madhe. Kjo, edhe ata që faktoret e jashtëm që vinë, që shpesh herë edhe thonë për shkaq që edukatës, se ka edhe një rezultat. Po, mbrenda këtyre viteve, ai thotë se nga 35-36% gjoja se ka ra 28%. Numri i papunësisë. Përqindje e papunësisë. Por asë njëherë nuk përmendin po ku sa arrit numrit punësorëve. Me thënë, përmendin se është voglu papunësia, a se është durit? Qete, këtë nuk e përmendin as pak, po në realitet ata të papunësorëtit, ato e kanë lënë edhe kanë shku për jashtë. Vendin e kanë dalë jashtë, po. Nuk. Një e dyta, thotë kemi hap kaq vende pune, asë njëherë nuk thonë ku janë ato vende pune në administratë, a jemi dëshmitarë se me mija i marin në administratën shtetërore. Tashma. Dhe kjo është, vërejtje... Kjo është jashtë zakonisht për ekonominë është gjë ngarkesë e dëmshme. Po t'i kthehemi buxhetit. T'i kthehemi buxhetit pjesës kësaj ISES, që shpesh herë në propagandat parazgjedhohet edhe partijake politike. Hisja shqiptarëve, këtë ja shtinë në gojë, dikush edhe Ilir Metës në parlament, thote se Duhet merret hisja që supozoj se diku ka pyet çka thonë kanë thuaj çka fjalë ti aty edhe ja kanë kujtuar si, tonë ja kanë kujtuar dhe ai tash aluzionin e ka se Maqedonët ne kemi ne vetë jemi atje si kemi lejuar ne 50 milionë ne jemi participient direkt në ekzekutiv direkt aty nuk kanë nevojë ajo duhet ta thotën të tovë jo në shku pse është kjo gjendje. Këtu duhet ta kërkoj llogari nga subjektet politike shqiptare, jo në parlament. Ne i anulluam po ashtu si gryeske se dëmirem me ekonomin, partia jo në pushtet,
Mosë ne dhe kryesore, shqiptarët janë për integrimin në NATO dhe në Unionin Evropian, që as pak nuk varet për shqiptarëve. As pak tash do, ma e shohem, sa e punë dështoj dheri në fund. Por ne patëm edhe një skandal para botës, një turp që deputetët shqiptarë të rrihen në parlament, në komisionin ku shqyrtohë është e bugjeti. Po kjo shumë është një mashtrim, sa ata zotëri që rriheshin, nuk rriheshin për bugjetin, se kur kush nuk i pyte për bugjetin, edhe me sa njihemi kështu të shofë, nuk shifësha ati dhe njëri që ka lidhe me bugjetin. Ato urohen për shkak të urejtjeve reciproke, ndërnjërzore, ata urohen, e pa gjithë bota atë skenë, dolen prej komisionit, vëmëroja vazhdoj edhe e aprovoj propozimin e bugjetit. Ja, një shembull klasik, drastik, i cili flet për varfrin dhe situatën jo të voliqme të shqiptarve, politike, profesionale. Ashtu, sa tjarë edini, bëjmë një pausë shkurtër marketingu për të kthyer me pjesën e dytë të emisionit. E lutem regjim për pak marketing.